Përshëndetje, mirë me ngjez, apo më dëgjon? Po, Shpen, mirë më ngjez edhe për gjithë shikuesit e televizionit 7. Atëherë unë jam këtu tek ambientet e spitalit amerikan, ku kam e bisedu më shumë për këto që ti the, me doktorishën onkologën dhe pulmologën Meireme Krasniqi Maloko. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për ftesën. A mundën mi me na tregu fillimisht për simptomat e kancerit të gjirit, do më thëmë fazat e para të zbulimit të kësaj sëmundje? Smundja e kancerit të gjirit në fazat e hershme pothuajse është asimptomatike, ndërsa në fazat e voshme kur tumori rritet lokalisht apo kur tumori metastazon në organet e tjera, atëherë dhe fillojnë simptomat. Dhe me thënë në fazën kur ne kishëm dash të zbulojmë dhe tentohet të zbulimin, në zbulimin e hershëm të kancerit të gjinit, është fazë pothuajse jo simptomatike. Një numër shumë i vogël i pacientëve kanë një dhimbje, therje, apo edhe prekje në qofse tumori është në sipërfaqe dhe gjinit janë të vogël, mund të prekjen edhe një ndryshim në gji. Në më thënë, kjo është faza hershme kancerit të gjinit. Nëse kanceri gjinit nuk zbulohet në fazat e hershme, atëherë do të paraqiten simptomet e tjera, në më thënë, prekje a gjandrave në regionin e nën sqetullës, pastaj simptome nga vendi metastazimit, nëse metastazon në esha, nëse metastazon në mushkëri, në tru apo në vendet e tjera ku metastazon, paraqiten edhe simptomet nga organet e tjera. Ne dim që mamografia bën zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Sa është rëndësishme mu bë mamografia dhe sa herë duhet bëhet? Për pos mamografisë ka dhe metodat tjera të zbulimit të hershëm të kancerit të gjirit, dhe më thënë njëra prej atyre metodave është edhe vetë kontrola e gjive, pasaj ultrazëri, sepse në moshë atëreja, dhe më thënë në moshën 40 vjeqare, zakonisht dëndësia e indit gjendror është shumë efeksuar, dhe në këto faza pa tjetër se zbulimi i kancerit të gjirit bëhet me anën e ultrazërit, si pjesë e diagnostikimit të kancerit të gjirit. Mamografia preferohet pas moshës 40 vjeqare. Në mas moshës 40 vjeqare preferohet mamografia të se cila grua, dhe me thonë, dikun dhe i në moshën 45 vjeqare mund të jetë edhe në 2 vjetë, mirë po kjo mbaret prej mundësive të shtetit, prej programeve të screeningu dhe diagnostikimit të hershëm, ndërsa në ato shtete ku mungojnë këto programe të screeningu dhe të diagnostikimit të hershëm, normalisht që se cili pacient duhet të vedisohet për vetë vete dhe të bëj mamografin. Mamografia mund të bëhet gjdo vet, apo varsisht nga resurset disponuse të ati shteti mund të kalohet edhe në 2 vite, dhe varsisht nga gjetja në mamografin para prake. Dhe më thonë, mamografia dhe në më tani mjeti më i rëndësishëm për zbulimin e kancerit të gjirit, sepse kanceri gjirit e dim se paraqitet në moshat më të shtyra, jo në moshat e reja, jo gjithsesi kushtimisht në moshat më të shtyra, kemi raste ku paraqitet në moshat më të reja, dhe atëherë hyn si metode diagnostikimit ultrazëri i gjirit. Kjo sëmundje është mjaft e përhapur, po sa ka ndikuar ndoshta pandemia gjatë kësaj periudhe tek kancer? Në këto 2 vite ne jemi të okupuar gjithë stafi mjekësor dhe popullata jemi të okupuar me pandemin, dhe me thonë pandemia ka bërë edhe grumbullimin e edhe ka bërë edhe rialukimin e në drejtim të trajtimit të pacientëve, dhe për këtë arsye në të gjithë botën është parë se është vrejt një ngadalësim në diagnostikimin e sëmundjeve kanceroze dhe paraqitja e pacientave në stade më të avansuara të sëmundjes. Spitali Amerikan në 2 vitet e fundit, edhe përkundër se ekziston gjendje e pandemis, prapë në kuadrë të mujit të vedisimit për kancerin e gjirit, kemi bërë pakon për gratë të cilat dëshirojnë të egzaminohen, në të cilën përfshihen egzaminimet, mamografia apo ultrazëri, si dhe vizita specialistike, disa analiza gjaku dhe egzaminimet ginekologjike, që dhe më thonë në kuadrë të këti muji, një grua e cila vjen për egzaminimet për diagnostikimin e hershëm të kancerit të gjirit, ka mundësi të bëjë dhe egzaminimet ginekologjike, ku përfshihet pap testi, strishoja vaginale, si dhe një kontrol eko vaginale, për diagnostikimin e hershëm në të njëjtën kohë edhe të kancerit të qafës së mitrës, e cili e dim është një sëmundje shumë e shpejtë në gjininë femërore.
Ju tha që gjatë këtyre dy vjetëve numri për diagnostifikim të këtij kanceri është ngadalësuar, po çfarë mund të themi përgjithsi për se vet pandemia nuk është një faktor që parandalon sëmundjen, dhe më thonë, të gjitha sëmundjet e tjera përfshirë dhe sëmundjet malinje janë aty, janë me trendin e njëjtë të zhvillimit të tyre, mirë po populata është e preokupuar me sëmundjen aktuale, me sëmundjen virusale, dhe në një farë mënyre bëhet një neglijencë individuale, nga ana tjetër edhe mungesa e resurseve, do të thonë rialokimi i resurseve mjekësore në kuadër të sëmundjes virusale, ka bërë që kjo sëmundje të shtyhet në diagnostifikim. Kjo nuk është problem vetëm për Kosovën, është problem edhe për ato vende të cilat kanë programe të screeningu dhe të diagnostikimit të hershëm, dhe kjo besoj se nuk është vetëm për këto vite, po kjo do të vazhdoj edhe në të ardhmen, sepse një numër i madh grave të cilat e kanë shtyrë diagnostikimin, dihet se me shtyrjen e diagnostikimit kanceri vazhdon edhe rritet, dhe nga ana tjetër kanceri kalon në stada më të avancuar, dhe për mjekimin e stadit më të avancuar duhet një terapi më intensive, po ashtu edhe ulet mbijetesa dhe prishet kualiteti jetës të pacientëve. Keni edhe diçka për fund me qemi dhe muajin të ndërgjësimit për kancerin e gjirit? Metoda më e mirë, më e lirë, më efikase, më pak efekte ansore është diagnostikimi i hershëm. Dhe më thënë, nëse kanceri diagnostikohet në stadit në hershëm, atër kur nuk mund të preket edhe me duar, mbjetesa 5 vjeqare është shumë e lartë, krasuar me stadit më të avansuar të smundjes, dhe për këtë arsujë se cilës femërës i kisha propozu që të bëj së paku, të paktën për vetë vetën, të vi në kontrola të rregullta atëherë kur nuk ka simptome, dhe kjo smundje të gjindet në fazën fillestare, ajo nënkupton jetë, ajo nënkupton kualitet të jetës dhe nënkupton shumë pak trajtim. Faleminderit shumë. Ju faleminderit për ftesën. Pant, ka që kisham prej Spitalit Amerikan dhe intervjisës me doktoreshën saj përket muaj të ndërgjëtësimit për kancerin e gjirit. Len, faleminderit shumë, ishte fantastike në këtë intervjist. Faleminderit, Shpend. Faleminderit edhe për doktoreshën, për gjitha informacionet, për vetëdijen që bëri, po ashtu edhe sa e rëndësishëm është patjetër diagnostifikimi i hershëm. Ishte kjo intervista në kuadër të rubrikës Zhneta nga Lena tek Spitali Amerikan për muajin e vetëdijes kundër kancerit të gjirit, i cili llogaritet të gjithë muajit tetor, kështu që sa më shpesh që shkoni për të bërë analizat, sidomos në ofertën e Spitalit Amerikan, aq më mirë është për shëndetin e juaj. Po ndrojmë komplet temë, po ndrojmë tek një material të përgatitur nga Exona. Materiali përgatitur nga Exona ka të bëjë me një mërgjimtare cila jeton në Gjermani, edhe do të ndalim tek një ditë e saj, tek një 24-orëshe. Material përgatitur nga Exona me video që ka dërguar ajo nga Gjermania, përveç se do të njihemi me të, do të kuptojmë edhe si është një ditë e saj. Ndjekim bashkë dhe kthehemi në studio.